Por ndërkohë, sot në datë 5 qershor ka dhe diçka tjetër, Vistian. Po, çfarë ka e dashur? Sot Mërkuri kalon në sekstil. Po kush Mërkur? Mërkuri planeti. Ah, planeti. Po, Ku kalon në? Kalon në sekstil me Qa? Marsin. Sekstil? Po, në sekstil. Në stil seksi. Pak a shumë po. Ç, o vino, ça është kjo? Sekstili vjen nga latinishtja. Okay. Sextilius. Sextilius. Pra me... bëjnë bëjnë këtë stilin stilin 69 Kushtrim, zëmër. Bëjnë stilin kushtrim, zëmër. Po. Ah, ja, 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 ja. Në gradën e 6 ose ose 60 degrees që edhe, thuhet. Edhe çfarë ndodh në këtë moment? Dhe këta të dy kalojnë kështu me njëri tjetrin, pra po, në këtë këndin. E kthejnë mbrapsht, siç na ktheve ti neve, po? Po, pikërisht. Uh -huh. Dhe kjo ndodh ajo, për shembull që neve ndihemi ndryshe sepse Mërkuri ndikon negativisht në sistemin tonë nervor, okay. ndërkohë Marsi na jep energji. Marsi na jep energji. Mërkuri na jep. Dhe kjo ndërthurje, po, po, kjo ndërthurje na bën që ne ta çlirojmë energjinë tonë negative ah. dhe të ndihemi më të më të paqtë, më me energji pozitive dhe sidomos në darkë. Në darkë. Në darkë. Pra Vino, ideja është na ka Sa të shkosh në darkë Vino, në shtëpi? Më dëgjo tani, na ka kthyer cubi mbrapsht neve gjithë këtë kohë. Tani është momenti ta kthejmë ne mbrapsht cubin. o, pra sepse Mërkuri paska hipur mbi në, në darkë, i kalon në stilin në stilin sekstil Marsit. po pse cubit more? Sa të shkosh në shtëpi direkt. Po mirë, me Zëmër. Zëmër po, dakord jemi ne, po ne kemi në simbolikën e Po, në, në simbolikën po kështu, kështu po. është. Kjo është e vërtetë, domethënë. Bukur. Po.